me hakerin që do e mari Renisin në telefon. A jeni gati? Së shpeti do ju hakoj edhe kartat e bankave, do ju hakoj edhe kanalin. Kush e ti, mo? Kush e ti? Po ik mo ane! Po ku shkohesh? Nga që do të cepi dhomës? Ikin qika po! Unë të më që shaka ama! What is up, qëllon dhe gocë, mërë se vërni të kë video re. Kjo ka me qenë një video ekstreme. Seriously, kam pa talme, dohet video ekstreme. Kjo intro e që përshifni tani është bërë pasi ka ndodhi gjithë aksioni, gjithë prenku. Por që seriously, ka qenë një ndër prenqet më të lodhshëm, pasi ka ndalë huq shumë herë për shkak se jo Renisi se ka pas telefonin me vete, i herë nuk i dilë të telefoni, nuk e marrë vesh pse. Me zore kam bo këtë prank seriozisht, edhe videot po ti të regojën të ashi, gjithsej dhe më thënë, kanë dalë një 3-4 orë recording gjitha. Normalisht kanë fut pjesët më kulminante dhe pra ne ka dalë ka që i shkur tërë video. Një mes videos më kishtë marrë uria edhe nuk e di, për mua është tepër normale kjo që jam të bo, kjo miksimi ushqimeve. Nuk e di se sa për ju shrebojnë këtë gjë. Mund duket seriozisht normale, do më thënë, nuk e di po është të më pëlqy akullore me patatin. Në qëse do një dhe ju Pringles dhe akullore, atërë bërë një like dhe i subscribe shtypë një zilën, përse që zbo aki, mund t'ju vi Pringles i edhe akulloreja direkt për shkrivatit. Do më thënë po ju erdi për shkrivatit të futeni direkt në grirë, se ka shumë gjatha që është krirë. Kë i lejmë ato jera ty. Qa desha me ju thonë orë, keni kujtu që ndërko që s'kam po video, keni mendu që kam date code, por jo. Gjithashtu kam dhe i prank tjetër që ja kam bërë Renisit. Është një nga prankët më ekstreme që mund keni pa në jërë. Dhe kam frikë se do blokohet nga YouTube-i kur ta hedhë. Jo, kam frikë se rëzisht do blokohet nga YouTube-i për shkak se prank u përmban gjak, rëmbim, nuk e di se mund t'a quaj, po që gjak edhe rëmbim. Shkatrimi i këti vëndit. Shprenk shumë i fuqishëm. Shprenk ekstrem. E kam editu, dhe më thënë është gati. Në qofë se e doni këtë prank ekstrem. Në qofë se e doni që ta edhe këtë prank. Të cilin kam super frik për ta edhe. Kam seriozisht, e kam frik se ma blokoj YouTube-ja këtë adhjun. E kam pat talë. Në qofë se e doni seriozisht. Me qënë se e prank në Renisit dhe qëtë 16.000 like e shpejt fare. E di që mundeni, kam besim të ju. Leta qojmë këtë video, sa më shpejt jetë mundur. 20.000 like, sa më shumë subscribe, në qofë se i ri, 50% dhe atyre që më shohin videot, nuk janë duke bo subscribe. Bo një subscribe se është falar, nuk ju kushto asi gjë vetëm, pup, u bo subscribe. Së shpeti ka me bo një giveaway, data e giveaway të është duke u afru, gjithashtu dhe të regoj kur dhe hap giveaway. Në qofë se do një me u fut në giveaway, ku do jepet një tastier gaming. O, nuk e di a shifet si këtë tastiera këtu, nuk e di a shifet. Mouse gaming, e kam thyja, kam dhiratën modën. Gjithashtu mousepad, që është i madhë dhe me drita. Edhe ku qmimi i madhë i giveaway do jetë një si këto karriget. Një si këto karriget, varet nga preferenca e ati që do fitoj giveaway. Ose si kjo e kushe, ose si kjo, janë më të shtrenta të Wedge Sharku, që fse dojni me marrë pjesë, mos me humë shancin, me hy në këtë giveaway, duhet mbo një follow në Instagramin ti martirëdze, të rinja aktiv se seriozisht mund vi postimi që këshu ka njës giveaway edhe keni me humë kohë njërës, keni me humë mundësin për të fitu tërë këto gjona. Ka është kisha për t'ju thënë anon? Qojeni 20.000 like, sa më shpjetit e mundur që t'vi prenku ekstrem që seriozisht kam frik me u, ka për t'ma bloku YouTube-i. Gjithsesi, qojeni 20.000 like edhe. E të vazhdojmë. Dior, më vona. Qëna e gota? Sot jemi të dita e aksionit. Shpresojm që mos na vi prapë prej një ndo. Te si po vjen një mal. Prit, mor, prit! Se për zotin e kam dalgu video një 5 herë dherë tani. Më shën duke editu këtë video, pra tani jam duke editu dhe seriozisht jam mek me reagimet dhe sa frik ka pasër një kru që shifin një video ndër në fundet dhe mek e një mërë njësë. Shfarësëlim të nërjeci super mjë këtë prank sepse është super super ide, nuk e di nga merdi po që edhe të eci shumë. Si fillimisht kena me ju në kompjuter, i kam krejt akauntet aty edhe kena me marrë akauntin e rinit. Tu e rëmë, e rëmë. Rëmë i dru passwordin e akauntit të rinisit që të mendoj që është haku apo në një gjë.
Qatë që situata i në të bo video në këtu, pritë se pas kam shri kamra. Okej, okay, tash jena më mirë. Seriozisht nuk e dija ngjohem aty, po jam të fol shumë shumë ulët. Shpresoj që kamera ta ketë kap zonin tim. Hyni te dhomat jam. Jam të ndes kompjuterin. Edhe kam me ndru passwordin e akauntit. Si shire, bravo, oh, gjithi, për e di, kam tek shumë e kam seriozisht frikë. Së njëzit këtë. Okej, ndeza. Okej, okay, e lëviza pak telefonin sepse mora kodin e konfirmimit. Kina ndru passwordin. Si doli këtë? Mama, Iko për mbyllet e dere në përse humba i dhjef sharrat. A kam ti? Kanë dhjer nga loja? Kanë dhjer nga loja? Dhe shta kanë ikë serverat. Në më duke lusë të mbëllu guys. U për pak humbi! Nuk e di se që ka për ikë. A, oran. Endeze? Ndezi këndi që njërë. Bythet dhere në rënë, bythet se del avulli iftot jashtë. Ku di unë në burës që bëhet për ikë? Na. Po nuk di orën. Na. Nuk di orën isë. Plak. Plak është të ecë prengu. Perfekt fare janë të folë shpis me... Nuk di me këpë flasin, po që njërë që isha të bëhë, sigur isha të lujtë aty të seriosisht. Edhe mu afru rota më desh në bjuda kamrën, po që në ndezi kondicionim, pala nuk e mori vesh fare që i ka ik akaunti nga telefoni, tha është ka problem akaunti, ka dali pikë që ditë se, shi që të bëjmë të rionë aqë. Në shkëm të akaunti vetë. E nisi e ka akaunti në Whatsappin në kompjuter, sepse... Të kompjuteri im, dhe më thënë kërë është kompjuteri në rinjën, po që e ka aty sepse... U, sa i rash kokës, o, zot... E keni parasysh kalon të file-et e Word-it nga telefoni vetë në kompjuter në këtë mënyrë. E keni parasysh në përmjet WhatsApp-it, sepse i përton të bëhë, sa mi kalu me Gmail-a, ku të dihun. Edhe e ka pas përndur shumë për projektet e veta, po shpresoj mos të këti. Gjo, zotis, nuk ka ikë se më duket... Në bas update e vend, pas i bo update Whatsappit, si kur ikën e do të ti bësh në login prap. Po mos kishtë në bo Whatsappit, do kishtë njërë dhe server i ti Discordit, do kishtë në bo këtë gjërë. Nuk e di e do e besoni, po seriosisht në që nga fillimi që thash par ka artë koha aksionit dhe dhe tani kënë kalunja 3 orë, ta mbajnë dorën të të fikë të se për zotin po më kapi me ringlet në deze ongëna. Jo, ishte mami, kam frikë seriosisht, okej. Okay. Që të bëja, po kam i të Whatsapp e Renisit edhe do ju shkruj ja 10 kontakteve të para. U shësha ju në? 10 kontakteve të para do ju shkruj hacked. E kene parasysh të për akaunt e Renisit? Si kur akaunt e Renisit është hakuar. Për zotin në ka qatë të akaunt e Renisit. Aty ka maj pa Renisit që spëndodhin gjëna normale sot edhe gjoja telefonit ti i është hakuar edhe pasaj do e marim në telefon me zonin e trash, normalisht do e marim me privat edhe... Për zotin sa kam qu, njoni ka qu i pik pytje. Ui, humba! Humba, plak, janë të lujtë, janë bëjnë me hile këta, për kanë nëjë modë me nu. Si ma merë lojën tjetër i këshumër, plak. Qa kanë shrujtëre? Hacked, e hakuar, se që të mërë. Qa thumër, po të da? Shifën! Kushe ka shkujt hacked e të e? Po timër, plak, po ikës. Kushe, a e ke telefonin në dorë? I pari, o plak, imagino. Ore njës, më të ka marë telefonin e virusën. Një kur e nisi edhe, o zoti ma nuk e di. Jeni gati për qeqësibje. Kjo është finalja. Është prengu, taninis prengu horror.
me hakerin që do e marri Renisi në telefon. A jeni gati? Mos ka për të fikë, mos, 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 mos. E ngrita zonin? Jam të gjëra Renisit, me numër privat normalisht. E fiku për zotin e fiku. Këtë orë dhe rëzë. Në fakt nuk e erdi Renisi. Se di pëse nuk e di se që ashtë të mbote dhe më vetë. Po që besoj se jeni të e pa ju me kamer. A të se du të me kalu për vend me pata një vendesh. Nuk po rezikoj për e shkruj dhe jërë thurje 31. Thurje 06. Jenë në vëzhgim thash. Mos e përdor telefonin karikim. Gati? Gati? A jeni gati? Jena në vërgjim thash, mos e përdur telefonin karikim. Pasoje, pasoje, ec, ec, prit, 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 jemi kesh, jemi kesh, kujdes, pasoje. Pas, uuuu, lale. Ka thumër pa. Kara me zëtrash, ta ka kërcit suratet me zëtrash, e po thumë. Më është të më shkujt të flori, se që a thot. Se zishtë e ka më të e ca mos e përdur telefonin karikim. A i dhe më thëndin dhe gjithë ka për ty se jetu e përdur telefonin karikim. Po ti e përdur për herën karikim. Ore i kësë sërë që ja. Dilë se janë të mirë në telefon, janë të mirë në telefon. Dilë mërë se janë të mirë në telefon, dilë jash. Jam të plas vabe, edhe pse kam kondicionerin desi, jam të plas super vabe nga sekleti, se shpeti të ju hakoj edhe kartat e bankave, do ju hakoj edhe kanalin tuaj. Dior, më vona! I që e duke përdër telefonin tërsa i është të krevat, po vëshkohesh nga që në cepi dhomas. Po u gati. I të gjitha po, unë të që shaka o mama, po jetu të au. Disa njerës po vinë të ty. Në këse përgjigje? Kë shaka jo. Aman, kush e ti, thu që e shaka aman. Kush e ti, ma, kush e ti, po ik mora ne! Doll, po doll. Po doll, po se më më frejt mërë, pse? Pse ju të e pse se nuk më të qajt për vizita, pse? Pse? Po doll, e disa e mërzit, o doll. Po ti e nuk e mora me vend që mund të bëja prengon? Po djen. Uaj, what the fuck? Po e mirë, rrë. Ik, mor, ik, do të rrë. Prit, prit. Pike, pike, shko, shko pi u jota. Për zemi. A, dinte shdi gjë. A, për që a fajtoni. Ik, ik, do të rrë. A, e mërzit, aman. Ske ne, shko këtu. Ok, Renisi është mërzit. Do të me këtuin, do të e këshim këpot. A, që në gotën që që ka për që këtë video, boni sa më shumë like, sa më shumë subscribe. A, bur, shihemi. Në video tjetër.